më ditur ishim para se fillosh. Të gjitha ata qytetarë që kanë në pronësi një banesë do të paguajnë më shumë taksa. Projekt ligji është miratuar vetëm me votat e maxhorancës dhe mes debatesh të shumta në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave. Projekt ligji parashikon që taksa për banesat nga 15 lek për metër katror të bëhet 30, ndërsa dyfishohet për ata që kanë një shtëpi të dytë. Efekti i rritjes së kësaj takse do të jetë mbi 1 miliard lek më shumë në buxhet. Hapësira biznesit, a ka mundësi që ti ulet se jemi në periudhë krize edhe shqyrë që njerëzit po punojnë ti shko me i taksu punën për një. Ti po shko me i taksu i pjesë kapitalit, se që është si përfaqja, për pjesë e kapitalit. Dërsa kur themi të shkojmë ti, ti taksojmë shpinë, në i farë mënyrë shkojmë me i taksu depozitën. Qovë se të takseqim në monetarë këtë puna, s'kemë financiarë. 80% e gjithë bizneseve, të tregtisë, të shërbimeve, e tjerë me radhë, janë objekte me qera. Nuk janë fare subjekt, nuk janë fare subjekt i taksës mbi ndërtesën që këtu rritet. Taksën mbi ndërtesën e paguan ai që në zyrën e regjistrimit pasurisë, ka titullin e pronësisë, dhe që jetë me qera këtë objekt. Debatet vijuan edhe për modelin e mbledhjes së taksave vendore, ku deputetët kanë propozuar skema për mbledhjen e tyre. Si shlam detyrë dje për aksizën e karburanteve, boll u zvarit 23 vjet. Bollu zvarit 23 vjet. Mënyrën, zgjidhen, silleni, bëni valide, t'ju mbështesim me ligj që kjo taks të paguhet. Kjo taks të paguhet. Dhe shakohen me rënd në pjesën e bujqësisë. Në pjesën e bujqësisë. Që normalisht kjo lloj takse mund të na ndihmojë në formalizimin e gjithë atij sektori dhe të na bëjë edhe më të lehtë skemën e rimbursimit apo heqjes së aksizës naftës në bujqësi. Prandaj ju thash dje që boll me historinë që po punojmë, ishte edhe ministri dje këtu, po punojmë për të gjetur një skemë. Gjejeni brenda 4 muajve të parë të vitit. Gjejeni. Me qëllim që kjo taksë mblidhet. E thjeshtë. Gjithashtu, Komisioni i Ekonomisë miratoi me votat e maxhorancës edhe heqjen e tatimit të vlerës së shtuar për hidrokarburët dhe barnat.